melhor spanoc. Gosto melhor. Melhor é spanoc. A melhor spanoc. Shhh. Está melhor em jambeta. Diode. É como pre. Chusa para desoin. Para desoin. Ok. Opa. Shka o bovo las. Para aqui para um tjetër kam shkua. Ok. Zun, zun. A ma zbulut më safirën, a? Lebe se do shtam ju rejt që më vetëm. Që e Lori? Që e Lori se do shtam ju rejt që më safirja? Lori, brama. Mirë brama. Që e Lori edhe ondër më she, për i tutës. Do më thonë tutët fort. Edhe ta shta rejt që më vetëm. As gjumi natës nuk pëm zënë, si nërish. Po, ta shta rejt që më vetëm. Po vuj, po vuj se... Po ta shëm ka po mu ajo... Ta shë që t'ka po ty kjo humbër. E humbër është. Do braz vetën me që kishtë Me ta puk. Dëri ka mirë mrama, për krejtë që pusë përna shojnë këto momente, se dikush o gëzu sonte që kjo ka me metë vetë, po ja që gëzimi gjati shumë shkort. Kjo është vetë se është fitus, edhe ta që ka marrë dhe onë është double fitus. He, ta lumë shra që dojnë. Sot për qenë ushqimi, Doni? Nuk është jam nëjë fanë se ushqimit. O, so interesant. Për dalin për krejtëve që kemi pyte, këtë njemi flak, ta ne i knetër, Na doli një mësafire, së do të cionë. Unë jam fanë se e një loj ushqimi. Dhe aji është? Se e mbëlsirave. Edhe mbëlsirat janë ushqim. Edhe jam gjendje me vazhdu ashtu me jatë thona, mës me ungër kur gjë përveq e mbëlsirave. I kësha la durë, si kuzhinjere profesioniste që jam. Shkojmë. Atëherë unë të dëshiroj suksese shumë sonte me Edi. Ta shkenimi po ju. A, va, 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 kena. Edhe suksese Edi për një ma sonte. Për një ma? Për një ma.